Paraditën e sotme, kryetarja e lëvizjes socialiste për integrim, Monika Kryemadhi, ka qenë në Durrës për të takuar banorët e qytetit bregdetar që janë prekur nga tërmeti 26 nëntorit 2019. Por, I është vendosur gjob nga efektivët e policisë pasi nuk ka qenë pajisur me maskë dhe nuk ka respektuar distancën fizike. Kjo është gjoba e dytë për kryetaren e lëvizjes socialiste për integrim dhe sipas masave anti-Covid për përsëritësit nga 3000 lekë për shkeljen e kryer herën e parë, vlera pason rritje duke shkuar në 5000 lekë. Zonja Kryemadhi ka firmosur gjopën e vendosur duke shoqëruar me akuza ndaj kryeministit Rama dhe duke deklaruar se shqiptarët do ta gjobisin atë më 25 prill duke ia çerr maskën. Mos u shqetësoni, me 25 prill do ta gjobisin shqiptarët e Tiranës. Ba, ba, do të çerrë maskën.